Miratohen tavanet përfundimtare të shpenzimeve të programit buxhetor afatmesëm 2022-2024 në nivel program gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak Kolonjë. Ndërkohë në këtë mbledhje u miratuan të gjitha pikat e rendit të ditës, si miratimi ndihmës ekonomike familjeve që janë larguar nga sistemi pikëzimit për muajin qershor 2021, si dhe që nuk kanë marrë pikët e nevojshme nga fondi kushtozuar për blok ndihmë deri në 6%. Ndërkohë janë miratuar edhe 4 projekt vendime për shqyrtim dhe miratim paraprak për dhënien në përdorim të disa parcelave. Nga ana tjetër, një pikë e rendit të ditës që u diskutua është dhe relacioni teknik për projektin e rikonstruksionit të rritit të ujitës të rezervuarit të Gjonçit në Bashkinë Kolonjë, një projekt që do ju vinë në ndihmë fermerëve të kësaj bashkie. Është era e tretë që Këshilli Bashkiak merr në analizë një objekt dhe në rastin konkret në anë e Këshillit ka patur problematika dhe më tepër të nivelit të sqarimit. Tu bëjmë fjalë për një vepër të madhe ujse, një vepër që gati i shërben jo pak mbi 50% të territorit të bashkisë Kolonjë. Kuptohet që me drejtorin e bordit të kullimit dhe ujqes Lumanin jemi takuar një dyherë, që janë kërkuar ati shpegimet të tolësishme të cilat nuk ka patur mundësi që ti trajtohet. Ndërkohë është miratuar edhe projekt vendimi i cili ishte shtesë e rendit të ditës dhe lidhe me subvencionimin për agroturizëm.